pam tani kur po vinim ishim me Majlindën, Kazanët atje në qendër. Në qendër, Kazanët. Në orën 3. Në diell. Plerat kishin dal si zakonisht nga Kazanët dhe rinin rreth rrotull Kazan. Kjo është një gjë që nuk e shef në asnjë qytet Shqipërisë, mbesoni, askund. Kjo është pamja e Kazanëve që un kam gjetur kur jam zgjedhur kryetar bashkisë në Tiranë. Kaq brava është Shkodra në këtë aspekt. E dyta, vajta bashkë me Benetin dhe me tjerët tek muzeu i vendi i dëshmisë dhe kujtesës. Shkurt muzeu për krimet e komunizmit. Më duk sikur hyra në një dyqan të Vodafonit, ku s'kishte karta telefonike. Dhe ai muze estetikisht është një muze që mund ta bënin nga pamja estetike flas vetëm komunistët. I mbushur me pankarta një tmerr. Dhe më e keqja ishte shtruar sikur hyje në banjon e një stadiumi. Ne do ta transformojmë atë muze sepse ai muze, ajo hapësirë është hapësirë identitare e Shkodrës, edhe ajo histori është histori që ne duhet ta tregojmë.